Për kryetarin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Aradinaj, kryeministri i Kosovës Albin Kurti është rekrutuar nga Serbia. Kurti nuk punon për Kosovën as për interesat e Kosovës. Kam deklaruar se ai është i rekrutuar nga Serbia. Kurti e kamuflon me një lloj patriotizmi të fitoreve ditore, por ja ka humbur Kosovës fitore strategjike, tha Aradinaj në një intervistë për Ekonomia Online. Po ashtu Aradinaj e ka cilësuar qeverinë Kurti si dëmin më të madh që është bërë Kosovës, ndërsa thekson se partnerët ndërkombëtar e kanë humbur besimin te kryeministri. Është dashur të jap dorëheqje shumë kohë më përpara, por edhe sot nuk është vonë, shtoi ish kryeministri kosovar. Kreu i AAK-s ka pasur kritika edhe për mospërfshirjen e veteranëve të luftës në pagën minimale nga qeveria e Kosovës. Kemi të bëjmë një qeveri si që është në faj ndaj Kosovës, duke që në faj mundohet të mbuloj fajin e vet dhe të këshillat që i ka bërë Kosovës, me një arrogancë, me një qasje armiqësore ndaj të gjithëve. Kjo i ka shkaktuar shumë dëm vendit, potencoi ai. Por kjo nuk është hera e parë që Aradinaj akuzon kreun e ekzekutivit kosovar për tradhti ndaj interesave kombëtare të Kosovës.